Mendoja që kur nuk do ta bëja në jetë, por që kur lexoja që një nga frikrat më bazike të njeriu është frika nga vdekja, më përpara thoja që çfarë thon se s'e mendoj fare. Kjo tregon që pas kam qenë e re dhe tani nuk jam. kam filluar ta mendoj, çfarë do të thotë, plot herë mendoj. Të lësh. Unë nuk besoj që njeriu dhe shpirti vetë zhduket. Nuk besoj në këtë. Unë besoj që jemi në një formë, apo në një tjetër gjallojmë. Shpirti ri. Ri. Në çfarë forme, koshiente, e di shpirti im që është sërish, apo se di, të nuk di ta them.